Do të flasim në këtë momente për turizëm. Qyteti i Krujës, një nga destinacionet e pakta turistike në Shqipëri që të çon në periudhën e arkitekturës osmane. Zona turistike e Pazarit të Ri është cilësuar një monument kulturë i kategorisë së parë dhe është një nga destinacionet turistike më të vizituara në vend në çdo stint të vitit. Por krah kulturës, historisë edhe traditës, kulinaria është pjesë e gjithë mozaikut të Krujës. Po për ata që duan më shumë, rrethinat përreth ofrojnë peisazhe që të lënë pa frymë. Pikërisht për Krujën do të flasim këtë mëngjes. Në studio kam të ftuar zotin Xhulian Kafexhiu, përgjigjës për turizmin në Bashkinë e Krujës. Përshëndes edhe kënaqësi që të kemi këtë mëngjes në Klan News. Mirëmëngjes Iva, shumë kënaqësi që ta nisim ditën së bashku dhe shumë faleminderit për ftesën dhe për të promovuar turizmin e Krujës. Por gjithashtu në linjë të drejtë për drejtë në fakt do të na bashkohet më pas edhe zoti Bujar Bardhi, ai është një përfaqësues i një biznesi për agroturizmin, por në këtë momente kemi në linjë të drejtë për drejtë zonjën Lindita Herri, artizane dhe sipërmarrëse në Krujë. Përshëndes Lindita, kënaqësi që jemi ne këtë mëngjes në Klan News. Përshëndetje. Lindita, do më lejosh, do ta nis fillimisht bisedën me Xhulianin. Xhulian, në pandemia e COVID-19 sigurisht që ka pasur efektet e saj jo të mira negative në turizëm, po a duket sikur po marrim, po rimarrim sërish frymë si po ecën Kruja sa i përket turizmit? Sa i përket viteve të fundit realisht Kruja, por gjithë Shqipëria, gjithë bota u goditën, qoftë nga Kruja u goditë rënd edhe nga tërmeti së 6 nëntorit, por edhe pandemia më pas që nuk i la hapësirë rrimë këmbje dhe u prek rënd sidomos sektori turizmit. Turizmi në Krujë është industria kryesore dhe jetike për jetgjatësinë e qytetit. Dhe realisht pas pandemisë po shikojmë frytet e parë, sikur ne po shikojmë dritë në fund të tunelit, sikur po shklerohemi nga ai virus që i mbylli gjithë shepenat e pazarit të vjetër të Krujës. Realisht gjithë pazari është sot i hapur dhe po shikohet një tendencë që këtë sezon kemi një sezon të begat për turistët nga gjithë bota dhe Kruja është gati për të mirëpritur këto turistë. Besoj viti ka nisur mbar. Viti ka nisur mbar, kemi turistët e parë që vijnë qoftë nga diaspora, qoftë turizmin brenda vendit, por edhe turistët e huaj nga gjitha kombësitë, sidomos pjesët amerikan, gjerman, europian apo edhe polak dhe pak rus. Po, mendoni se do të ndikojë natyrisht jo për mirë lufta Rusi-Ukrainë? Është ashtu si se në fakt ka prekur edhe shumë aspektet të tjera të ekonomisë, jo vetëm Shqipëri, por edhe në gjithë. Pa tjetër, lufta në Ukrajinë, apo kriza ekonomike me rritje të shpimeve, është pa tjetër një faktor që po shikohet me skepticizëm, po deri në këto momente që ne flasim, nuk kemi një anullim të rezervimeve në hotele, apo në bujtina, apo nuk kemi një anullim të guidave të rezervuara për të vizituar Krujën dhe muzeon, apo gjithë paketën turistike që ofron Kruja. Xhuliane, do të flasim gjatë sot për Krujën, po unë do doja ta nisja me një guid për të erlet të ndalemi fillimisht në qytet, në pjesën historike. Çfarë ofron Kruja sot sa i përket pjesës së qytetit brenda një turisti? Është një shprehje që besoj ka dhe çdo qytet, por Kruja e ruan me fanatizëm që pa parë Krujën nuk e vizituar Shqipërinë. Dhe guida kryesore apo destinacioni kryesor që është i turizmit historik dhe kulturor është nga pazari i vjetër por në Kala. Një turist mund të nisi fare mirë tek artizanët durarart pazarit Krujës, tek Lindita, apo shumë zonja dhe zotri të tjerë që ruajnë akoma fanatizëm punimit të dorës për të vazhduar më pas për në Kalan e Krujës, ku realisht unë besoj që Muzeu Historik Gjergj Kastrioti Skënderbeu është memorial apo shtëpia mikprice që neve na përfaqëson dinjësisht në sytë të Europës dhe botës. Kjo është guida kryesore, pazari i vjetër, Kalaja e Krujës, por Kalaja nuk fokusohet vetëm tek Muzeu i Skënderbeut. Para të danë është edhe lagja e vjetër. Po, është edhe lagja e vjetër. Që është shumë interesante. Kruja është nga të vetmet kala që akoma ka jetë brenda kalas, ka banor. Edhe pse realisht themi drejton dhe temi sinqert, tërmeti se 6 nëntorit e goditi rëndë dhe kalan e Krujës. Në fakt ka pasur dhe disa iniciativa për ta kthyer, le të themi, në një disa shtëpi në bujtina mikpritse edhe me ushqime tradicionale, po mendoj që pjesa e tërmetit, me sa jam në dieni, nuk ka mundur dot të qëndroje hapur. Pak të njëra prej tyre, ka penalizuar ka pasur, edhe kodit, por edhe tërmeti. Ka pasur edhe iniciativa shumë të mira dhe po merren, besoj gjithë banorët e Kalas për shafojnë idenë për të pasur dhe për të kthyer shtëpitë e tyre të banimit në bujtina apo në shtëpi mikpritse për turistë. Pra ka gjasa që mund të rritë. Po, ka gjasa dhe ka dhe projekte për t'i rrjedhuar këto banesa, për t'i rikonstruktuar me bonuse, për t'i kthyer këto banesa në shërbim turistik. Por kemi edhe godina apo destinacione të mundë kulturore kryesore brenda Kalas që realisht janë të dëmtuara. Fatkeqësisht këtë sezon turistik ne nuk do kemi muzeon etnografik të vizitueshëm sepse është në rikonstruksion pas
pas tërmetit 26 nëntorit, apo të shetë domës, e cilë është një ka të shetë... Pritë të zgjasë në po, pra të zgjasë, dhe besoj këtë sezon turistik, ne nuk do i kemi muzeum etnografik, të shetë domës dhe kullën simbol të sahatit të kalas. Për shkak të restaurimit dhe rekonstruksion që po bëhet. E qartë, do të davjojmë të bisedën me zonjën Lindita. Zonja Lindita, unë jam në dieni që ju që në moshë të re e keni nisur të qëndisni edhe të mësoni artizanatin. Sa e vështirë ka qenë për ju për të mbërritur deri më këtu, pavarësisht vështirësive dhe periudave të tranzicionit që ka kaluar Shqipëria, ku ka pasur, do duhet thëmë, periudat tila që nuk ka qenë ai shumë të interesuar për vlerat e artizanatit e kulturat të tjera të vendit tonë? Atëhere, unë e kam filluar punën qështë 16 vjeqe, e kisha me pasion dhe i hëra në punë të ndistaria në Kroj. Kishim dy zonjat të vjetra, ata me edhan me dashuri zanatin, pastaj patëm një zhvillim të puna jonë, u zjerua qëndistaria dhe filluam të punonim. Puna është i qike lodhshme, po është edhe e bukur. Këtë diçka punim nga dora jote, është edhe knajsi. Ashi, me fatot vetat, kom përgjësi, ne kemi punuar. Edhe të uaj të pëlqenë shumë punën e dorë. A ka qenë e vështirë, Lindita, përgjatë tyre viteve, ka pasur momente që ti ke pasur dyzime me vetën tënde për të vazhduar ose për ndryshuar profesion për shkak të vështirësive? Po dhe vështirësi kemi pas, po me gjitha të je kemi dalë mbalë. Ta shi që... njërëzit përkojnë edhe dhurata për të quarën jashtë, mund të marrin diçka nga punimet tona, edhe janë shumë të bukëra, po vlerësimi është i qikë, nuk vlerësohet shumë. E gjithate, puna është e mirë. Gjasat janë që vëmëndja është rikëthyër, të vlerat e vërtetat këti vëndi dhe naturisht edhe të artizanati dhe të shpresojmë që do të ketë një zhvillim atë të merituarin. Lindita, si është një ditë e jotja për ta kuptuar më shumë? Urdhëra? Si është një ditë e jotja pune? Një ditë ime e pune është punojmë në dyqan, që ndisim kur kemi koni që nuk ka të huaj, dhe në momentin që ka turistë, ne dalim dhe i afrojmë prodhimet tona. Por ju punoni e vetme? Apo keni ndo një person që ju punoni, zonja Lindita, ju punoni e vetme, të gjitha punimet realizoni vetë, apo është dikush që ju ndimon? Nuk e di nëse arritë të më dëgjonit, me gjitha të do të vjojmë sërish bisedën, më vonë bashkë. Gjulian, Kruja sigurisht që nuk ka vetëm anën historike, në rrethinat e saj, natyrisht, ka pamje që të lënë pa frymë. Do doja ti ofronim shikuesve sot pikërisht këto rrethina ose ndoshta destinacione të pazbuluara, po që mund të jenë të aksesueshme për gjithë secilin prej nesh. Patjetër, vëmendja kryesore gjithmonë Kruja e ka marrë për pjesën e historike apo identitare për kombin shqiptar që ofron dhe për pjesën e pazarit, por Kruja nuk është vetëm Kruja historike dhe Kruja kulturore, por Kruja ka dhe turizmin e natyrës apo dhe ndërthurjet e turizmit të ndryshme. Kruja sa për informacion dhe për publikun rrethohet nga dy kanione jo realisht shumë të njohër, është kanion i Grykës së Zezit, cili ndodhet që ndanë Kruja me Tiranën dhe kanion i Drojës që kufizon Krujën vazhdimësi për nga Laçi. Sa është distanca për të kuptuar shumë specifikisht? Janë diku rreth 5 kilometra nga qyteti. Këto dy kanione janë realisht janë shumë të bukur, akoma të pa eksploruar, por e rëndësishme apo e veçanta e këtyre kanioneve është që përveç turizmit të natyrës, këto afrojnë ndërthurje edhe me element historik. Shembull, kanioni i Grykës së Zezit është kanion përveç anës së bukur natyrore, afron dhe rrugën e vjetër mesetare të Karvandë, e cila bënte lidhjen e Dibrës me zonën e Durrësit apo Karvandëve nga Kruja për në Tiranë për tregti. Domethënë brenda një kanioni ne gjejmë edhe dy ura mesetare dhe kaldrëm. Dhe kemi një ndërthurje të turizmit natyrës dhe asaj turizmit të historik. Dhe kjo është ajo çka e bën të veçantë dhe të ndryshëm kanionet të Krujës me kanionet e qyteteve të tjera. Përveç kësaj ne kemi edhe malin e Krujës, i cili është shumë afër, 15 minuta nga qendra e qytetit, i cili mund bëhet edhe me makinë, por mund bëhet edhe me hiking apo me ngjitje, dhe ai prapë është një ngjitje shumë e ndryshme nga malet tjera. Pse? Sepse është shumë e lehtë e para dhe e dyta është që ky shteg është i gjithë i ndërtuar me kaldrëm.
dhe ti ngjitesh në mal, shfrytëzon natyrën e bukur, pra ma kemi edhe turizmin religjios të Sërisë Saltikut, turbja Sërisë Saltikut, e cili është një vend peregrinazhi shumë për besimtarët bektashin, apo edhe më gjërë. Po përveç kësaj në mal të Krujës mund gjesh dhe kulinari të pasur nga restorante që afrohen në atë zonë. Mund të bësh edhe piknik. Po mund të bësh edhe piknik. Janë hapësirat e tilla edhe. Pastaj reforma e re territoriale ka zgjeruar shumë Krujën, dhe duhet përmendim edhe parkun kombëtar Qafshtamës, i cili është parku më i vjetër i shpallur në Shqipëri dhe ofron një mikroklim shumë të mirë nga masivi i pishës së Zezë. Dhe këto janë disa destinacione kryesore që besoj që duhet të jenë e kanë vazhduar të jenë trend viteve fundit, po besoj gjatë këtij sezoni do kemi akoma më shumë vizitorë të apasionuar pas turizmit të natyrës. Kemi shumë tuaj grupet holandeze, po të marrë shembull, e bëjnë paketën turistike nga Krujën për Tiranë dhe bëjnë pjesën off-road, jashtë rrugë dhe bëjnë pjesën e lidhjes pas malit Krujës për në Bovillë për të përfunduar në Tiranë. Do të thonë Kruja ofron një paketë shumë të larmishme turistike dhe mund të përgjigjet çfarë do lloj turisti. Dhe unë doja ta prekja për herë të parë, ne kemi edhe Albanopolisin, qytetin i lirë të Albanëve, i cili pas 30 vitesh, për shkak të këmbgulljes tonë dhe punës tonë, ne kemi pastruar dhe kemi nxjerrë në pa gjithë qytetin i lirë të Albanëve, i cili neve na ka dhënë emrin dhe identitetin tonë. Dhe është 6 kilometra pa ardhur në Kruj, mund të shikojnë tabela dhe kemi vendosur sinjalistikën rrugore orientuese për turistët, por nuk është akoma aq i njohur sa është Kalaja e Krujës apo pazari i Krujës. Qartë, Julian, por përgjithsisht me sa jam në djeni, guidat bëhen nga Tirana. Brenda në Kruj, a ka janë ngritur sistemet të tilla, apo ka guida për t'i ofruar turistëve pikërisht këto destinacione dhe itinerare që ti ndave bashkë me ne? Kruja faktikisht nuk ka aq sa duhet për pasur guida lokale të licencuar apo guida kombëtare, sepse siç ju e that, guidat ofrohen nga guidierë që janë të licencuar kombëtare, sepse edhe turistët që na vinë me paketa kombëtare. Do të thonë Kruja është një nga destinacionet kryesore në vend që njerëzit që turistët huaj kur zgjidhin të vizitojnë Shqipërinë patjetër o e nisin vizitën në Kruj, ose Kruja është... Po përse duhet jetë vizitet pikërisht i krye qytetit në këtë rast? Po për shkak edhe të afërsisë gjeografike. Edhe vetë qytetarët besoj që duhet ta njihnin edhe më mirë terrenin se një guid jashtë qytetit. Pa tjetër, ka iniciativa për të pasur guida lokale, por akoma jemi larg asaj çka duhet për të pasur akoma më shumë të ri, për ta përqafuar idenë, për të qenë një guid dhe për të marrë turistët, për të mirëpritur në Kruj dhe për të orientuar sidomos tek pjesa destinacionet natyrës që janë afër Krujës, por për shkak guidat lokale akoma nuk i njohin këto destinacione që siç ju e tha të lënë pafrym nga bukuria dhe nga informacioni që ti merr. E vërtet, megjithatë do të ndalemi edhe tek pjesa e kuzhinës krujtane dhe do të tentojmë të kemi në këtë moment në komunikim të drejtë për drejtë pikërisht zotin Bujar Bardhi, është përfaqësues i një biznesi agroturizmi në Kruj, por edhe restorantit. Përshëndet zoti Bardhi. Shëndetje. Nuk e di nëse arrinit më dëgjoni mirë, ne ju dëgjojmë. Si ka nisur ky vit për ju? Edhe ndërsa do duhet theksuar se jeni e vetmja strukture agroturizmit në Kruj dhe rrethinat përreth. Si ka nisur ky vit sa i përket turizmit? Turizmi faktikisht akoma ka nisur tamam ashtu siç duhet, flas për turistë. Paktën krahasuar me vitet e kaluara. Vitet e kaluara duhet kishe njës. Do të thonë, në fillim të prillit, turizmi vazhdo. Kurse si mjet, akoma jo flitet gjithmonë për grupet organizuara, se turistë kështu që janë individual, ka pas. Kurse grupet organizuara që janë me agjenci e kështu, me thonë drejtën, jo shumë, jo ashtu si që duhet. Zoti Bardhi, krahas strukturës agroturizmit, në fakt do doja ndalishim dhe pak më shumë. Ju si e shikoni këtë biznes në Kruj dhe rrethinat përreth? Mund të ketë potencial, si ecën, si funksionon për ju? Pa tjetër që po agroturizmi për mu të paktën, restoranti ka gati 30 vite që është hapë, kurse ferma, agroturizmi ka diku ke 7-8 vite, këtë lloj pune unë e shijoj shumë, e pëlqej shumë, është e lodhshme, por edhe shumë e bukur njëkohësisht, por të di që të me thënë drejtë, fix a ka potencial, ka pa tjetër që ka potencial, po të rritë nuk është që e pëlqen shumë këti punë, agroturizmin, fermën.
E kuptoj, keni mungesë, ndoshta burimesh njerëzore, ajo çfarë po diskutohet edhe gjerësisht, le të themi vitet e fundit në shumë sektor të biznesit, është mungesa e të rinjve që duan të marrin disa profesione specifike, le të themi. Me sa kuptoj, kjo është problematika ose njëra prej tyre? Të rit po patjetër. Tu ke ferma faktikisht punëtor, unë i kam ndër vite dhe nuk i kam lëviz. Edhe jam tamam kurse tek pjesa e shërbimit çalo pak, më thon drejt. Por kryesisht kruaja në këtë rast nuk do flas vetëm për ju dhe ti do na shpjegosh në emër të gjithë edhe bizneseve të tjera që kanë restoranteve në krujë. Kryesisht ju ofroni kuzhinë tradicionale apo edhe moderne? Kuzhinë përgjithsi, kuzhinë tradicionale dhe faktikisht në thonë drejtën nuk flas për vetëm për vete, por për gjithë kruaja e kanë ngrit, sidomos 3 vitet, 4 vitet e fundit e kanë ngrit shumë nivelin e sidomos ushqimit. Edhe shërbimit po ashtu, edhe ushqimit është ngrit shumë fare. Sa i përket pjesës së çmimeve, cilat janë komentet kryesisht të vizitorëve të turistëve? Janë konkurruese sa i përket krujës? Apo ka dhe nga ata që ankohen dhe i shikojnë si vlerat larta? Të shi klientët ka gjithmonë me ti mund të bëjsh më të mirën të mundshme, mund të bëjsh më të mirën të mundshme edhe me çmimin, me çdo gjë, ka gjithmonë një klient që do të ankohet për gjithçka. Plasim për shumicën, shumica, do të thonë, në kryi çmimet, krahasim me cilësinë e ushqimit, janë në raport me cilësinë e ushqimit, janë shumë mirë çmimet. Ju konkretisht, bazuar edhe në krizën e çmimeve, le të themi që ka një ngritje në gjitha të paktën ushqimet e shportës bazë, ju keni është reflektuar në restorantin tuaj? Komë me thënë drejtën, unë flasë paktën për restorantin tim, për me sa di edhe tjertë, ne akoma nuk i kemi lëviz çmimet, por presim të gadit a ditës që ishala po regulohen pak që mos t'ingrejnë, nuk kam dëshirë që t'ingrejnë qmime. Por që në që se duke është dojë këtë të jetë e pa mundë, të detyrohemi t'ingrejnë nga pak. E qarë, do t'i rikthemi sërish bisedës së bashku edhe do t'i rikthemi në këtu momente me linditën sërish për t'a pyetur ato pikërisht se si është një ditë pune për të. Dërsa me linditën nuk e kemi të mundur bisedën për shkak të probleme teknike. Gjolia, përgjithsisht, cilat janë nacionalitetet e turistëve që vizitojnë krujën, të pak të në referuar këture viteve të fundit? Pa tjetër që peshën kryesore, apo në periudët caktura e marrin komësia shqiptare, apo diaspora jonë, sepse kryja njët për turizmin patriotik. Realisht, shkollat e Kosovës, sidomos e kanë kryën destinacion kryesor të vizitës tyre në Shqipëri. Apo unë gjatë fundjavës që kaloj, për të koja shqiptar nga Shtutgardi, apo diasporës që ishin këtyr për vizituar Shqiprin dhe e kanë zjedhur kryen për të kaluar fundjavën. Por ama kemi dhe shumë turistë të nacionalitetet të ndryshme, mjafton vendëm një vizit brenda muzeut kryes, po ti dëshikosh disa gjuhë dhe dëshikosh disa nacionalitetet të ndryshme. Për një kryesor gjithmonë e marrin Çekët, Polakët, kemi pasur shumë Ukrajinas, sezon që shkoj dhe shpresojmë do shta lufta, do ketë dikimin e tyre, kemi pasur shumë Bielorus, Gjerman, Polak, Anglez, Frances, adhe nga Australia, kemi komësi shumë të ndryshme që zjedhin Shqiprin për të vizituar, por kryen për shkak të pozicion geografik dhe rëndësisë historike që kryja ka, e kanë në agendën e tyre të vizitës në Shqipëri dhe ndalesës e tyre. Në qarë, Gjulian, duke qënë se lindite nuk e kemi për momentit, duke se ka pasur një problem nga ana e telefonit të saj, unë sigurisht që nuk të doja të largoja vëmëndjen pikërish nga artizanati, pasi është një nga pikat që të rejqe dhe më shumë qytetin tuaj. A ka një projekt nga bashkia për të nëzitur të rinjë dhe të reja për të trashguar të loj kulture më te? Unë besoj shumë që edhe sot, si që duket, jemi tre aktor në një diskutim, jemi institucionet, agroturizmi, restoranet, por edhe artizanet. Unë besoj që në turizm nuk mund t'jesh lojtari vetëm. O duhet t'jemi që gjithë bashkë dhe t'jemi për një qëllim të caktuar, ose nuk arrin do t'jemi konkurues në treg dhe të ofrojmë më të mirën e mundshme për kryen, por edhe për Shqipërinë. Ajo që unë e vlerësoj shumë është fakti që artizanet janë bërë bashkë. Kemi disa vite, pazari i vjetër i krujës, për zonë, tashmë dhe zona nga qendra e krujës, dire një hyret kalas, që e zona tit, apo zona për zhvillimin turistike, cila
Na ka dhënë një dorë shumë të çmuar edhe Fondacioni Shqiptar Amerikan për Zhvillim, i cili ka bërë bashkë, i ka mësuar dhe i ka dhënë tendencat e fundit dhe sot artizanët e Krujës kanë etiketën e tyre të prodhimeve. Duke kthyer në marketing të produkteve, por gjatë pandemisë artizanët bashkë me organizatën e tyre krijuan dhe një dyqan virtual pazarit Krujës për të pasur akoma më shumë shitje. Dhe duke sjellë dhe promovime dhe ne jemi gjithmonë në kontakt vazhdueshëm me artizanët për nevojat që ato kanë, por edhe për të parë mundësitë për projekte të ndryshme që këto artizanë të mbështeten me grante, me pajisje apo me nevoje specifike të ndryshme që artizanat kanë. Julian, duke qenë se Kruja ofron kaq shumë, pra nuk ka vetëm qytetin, ka gjithë këto destinacione, kulinaria është tradicionale, tipike, me gatime të zonës. A ndoshta është momenti që ky qytet dhe rrethinat përreth të kalojnë përtej turizmi ditor, ndoshta edhe për qëndruar një natë apo dy natë? Ne kemi turistë që qëndrojnë në Kruj, jo që nuk kemi fare, por ama pozicioni gjeografik i Krujës sa është i favorshëm, sepse është shumë pranë Kruj qytetit, shumë pranë aeroportit, shumë pranë portit kryesor në vend, apo shumë pranë pikës kufitare me Malin e Zi, e bën të disfavorshme deri diku pjesën e qëndrimit me net apo me ditë në Kruj. Jo pse paketa. Gjithatë jo domosdoshmërisht, pasi edhe Tirana dhe Durrësi janë në distanca shumë të afërta, por ka. Jo pse paketa çalon, por për shkak pozicion gjeografik dhe afërsisë, por ama unë besoj që është momenti dhe ka qenë momenti dhe mbase jemi deri diku edhe të vonuar që Kruja të ketë një turizëm jo vetëm ditor, por edhe për të qëndruar sepse ka çka ofron. Kemi kapacitetet të hoteleve dhe pse duhet të rriten akoma, po besoj duke parë tendencat edhe profili njerëzve po e kthen vëmendjen drejt industrisë së turizmit. Pikërisht të pyetje do doja t'ja drejtoja edhe zotit Bardhi, nëse e kemi në linjë të drejtë për drejtë. Zoti Bardhi, nuk e di nëse po na ndjek, krahas restoran, në pjesën e restorantit ju e keni le të themi edhe për strukturë hoteliere. A funksionon, a ka turistë këtij lloji që qëndrojnë ose preferojnë qëndrojnë edhe një natë në Kruj në bazë të eksperiencës tuaj? Përpara pandemisë në 2019, në 2018 dhe më përpara ka pas, sidomos periudhën e verës dhe pranverës ka pas dhe ka pas shumë. Tashi mas pandemisë, në të drejtën, nuk është ashtu siç ka qenë, po shpresojmë si mjet jetë ndryshe. Unë na lëvërdis shumë ai klienti që të flej në Kruj. Po ju a ofroni paketa të tilla ose oferta për edhe me një natë qëndrimi krahas ushqimit? Unë për vete nuk kam hotel, kam vetëm restorantin edhe fermën. Por hotelin Kruj ka hotele dhe ka hotele shumë cilësore, shumë të mira dhe me kapacitet lartë dhomat. Qartë. Dhe në qofë se ne si që thashë Gjuliani, neve në lëvërdis që të klientit fleni natën Krujt, në qofë se fleni natën Krujt, a i do të shëtise, do të shqiojnë më shumë Krujt, do të shqiojnë më shumë edhe artë në qdo gjithë tjetër. Po gjithë si, ashtu si kurse biseduam dhe pak më parë, Gjuliani do shta më pak atraktive për qëndruar e bëndhe pjesa e pas ditës në aktivitetet ndoshta dhe bare dhe restorante që mund të kalojnë kohën, apo jo? Po, pa tjetër, është një nga kritika që neve na vjen, pak në si institucion nga ana e kompanive po agjencive turistike për pjesën e pasdites apo frekuentimit të jetës së natës. Nëse plotësohet kjo pjesë, nëse do të besoj që plotësohet kjo pjesë, unë besoj që turistët akoma do qëndrojnë, por edhe nga njerëzit apo nga biznesi e zonës do përqafohet më shumë ide dhe të i përshtaten tendencave apo trendeve dhe kërkesës së turistëve që vizitojnë Krujën. Qartë. Gjuliani, falenderoj, ka qenë një kënaqësi e veçantë. Zoti Bardhi, gjithashtu një falënderim edhe për ju, edhe për linditën që nuk e kemi në linjë të drejtë për drejtë. Ne kemi ardhur në fund të bisedës tonë. Shumë faleminderit për ftesën dhe unë besoj që për ta mbyllur është shprehje që në Kruj kushdo që vjen si turist apo si një huaj gjithmonë largohet si një mik që gjithmonë ka derën hapur dhe pritet plot bujë e ri nga mikpritja tradicionale krujtane. E vërtet. Ne kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative, do të ritakohemi nesër sërish.